Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takohemi. Tema e sotme ka të bëjë me pandeminë COVID-19, gjendjen në të cilën ndodhet vendi ynë, përkatësisht menaxhimin nën kontrolli komunave me nivelin qendror dhe klinikën infektive, sidomos në këto 12 orët e fundit. Me mysafirët do të flasim përmes lidhjeve direkte. E në tani do të kyçim kryetarin e komunës Ferizajt Agemaliun. I nderuar nëse më dëgjon? Përshëndetje. I nderuar, përshëndetje. Përshëndetje për ju dhe shikuesit e televizionit publik Kosovës. Si është gjendja në komunën tuaj? Po gjendja në komunën tonë është përgjithsisht e qetë dhe e menaxhueshme për faktin se tashmë për disa ditë me radhë nuk kemi asnjë të prekur me Covid pozitiv dhe kemi mbetur te ai numri që na rangon të parët në nivel të Republikës së Kosovës, por që tashmë edhe për atyre jemi duke i ritestuar në kuadër të klinikës infektive dhe tashmë dita ditës do të presim kontingjentet të shëruarve nga të prekurit me COVID-19 sepse tashmë kanë kaluar 14 ditë dhe në bazë të planifikimeve nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik pritën që të ritestuan. Dje në fakt, respektivisht në brëm, janë ritestuar në testin e parë, pra pas COVID-19 pozitiv 13, që të 13 kanë dalur negativ, presim që sot të bëhet testi i dytë për të konstatuar që janë të shëruar, pra nga dalë Ferizaj po i kthehet normalitetit të sa i përket të prekurve me COVID-19 dhe kjo është një lajm i mirë edhe për Ferizajcët dhe për qytetarët e përgjithësi, po sigurisht edhe për vetë vendin, sepse është duke u parë që edhe shkallë vendi kemi një fazë të qetësisë ku kemi më shumë të shëruar se sa të prekur dhe kjo është një lajm i mirë në përgjithësi. Është një situatë e menaxhueshme edhe për faktin se të gjithë të prekurit pothuajse të 98-it, në këtë rast 93 për tyre, janë të gjithë nga një burim i vetëm, nga punëtorët e kampit Bonsill dhe familjarët e tyre, prandaj edhe ka qenë një situatë që është izoluar dhe është kontrolluar dhe është menaxhuar mirë nga institucionet shëndetësore dhe nga shtabi emergjent i komunës së Ferizajt dhe uroj që këtë vazhdoj edhe që të mos ketë ndonjë burim të ri i cili sigurisht se do të ishte pastaj shpërthyer sepse ne pam që nga një burim i vetëm në Ferizaj, po edhe në vendet e tjera si në Peje, në vendet e tjera, situata mund të jetë pastaj me një numër më të madh të prekur, po tash për tash e kemi situatën në kontroll të plotë. Do të thotë kjo se qytetarët kanë filluar të kenë më shumë kujdes? Qytetarët kanë pasur kujdes dhe duhet vazhduar të kenë kujdes sepse megjithatë kjo nuk është një betejë e fituar, betejë me pandeminë, me koronavirusin vazhdon, edhe sigurisht se nga kujdesi dhe respektimi i masave që janë në fuqi, do të varet edhe ajo se sa do të jetë gjatësia apo prezenca e COVID-19 në Ferizaj dhe Republikën e Kosovës. Dhe për ta bërë këtë më të shkurtër, pra gjatësinë e COVID-19, sigurisht se duhet një respektim më i madh, respektivisht një vazhdim i këtij respektimi të masave të kufizimit të lëvizjes dhe masave dhe vendimeve të tjera që kanë të bëjnë me parandalimin respektivisht izolimin e masës së të infektuarve me COVID-19. Sigurisht se moti i mirë i ka shtyrë nga pak qytetarët që të ndjejnë nevojën të dalin më shumë se sa që i lejon në masat të sigurisë, por ne shfrytëzojmë më këtë mundësi që të apelojmë të ta që mos të abuzojnë me këtë kohë sepse mund të rikthehen situatat e këqija, prandaj ata duhet të respektojnë masat e kufizimit të televizis në mënyrë që sa më shpejt të kthehemi normalitetit, sepse të gjithë kemi nevojë që të kthehemi më shpejt në normalitet dhe për të qenë kjo mundur sigurisht se më shpejt bëhet duke respektuar masat të cilat janë në fuqi. Ndërkaq si qëndron që KMF-ja në komunën tuaj, sa është e pajisur? Po, në përgjithësi, institucionet shëndetësore në Ferizaj kanë qenë të furnizuara mirë me të gjitha pajisjet dhe mjetet që janë në dispozicion për të luftuar dhe respektivisht për të shërbyer në këtë kushte pandemie, kemi qenë të furnizuar. Sigurisht se kemi pasur mbështetje edhe nga Ministria e Shëndetësisë për faktin se komuna e Ferizajt ka qenë dhe është komuna më e prekur në nivel të Republikës, por në përgjithësi gjendja ka qenë e mirë, e menaxhueshme në çdo aspekt, qoftë me resurset mjekësore, qoftë me aspektet e furnizimit me mjete dhe medikamente mjekësore, ka qenë çdo gjë
në rregull dhe me këtë rast dua të falenderoj gjithmonë të partët që përkundër këtij numri të madh që kemi pasur në komunën e Frizajt e kanë menaxhuar dhe kanë qenë vazhdueshëm në nivel të detyrës. Ju tani keni takim në orën 11 në qeverinë e Kosovës dhe me Ministrinë e Shëndetësisë, me Ministrinë e Administrimit për shtetit lokal. Cilat do të jenë kërkesat tuaja? Po, gjithë përkatër, ne jemi në orën 11:30 nga Ministri i Shëndetësisë dhe Ministri i Pushtetit Lokal, ku do të diskutojmë për lehtësimin e masave, sepse sigurisht se duke parë trendin që është në rënje të infektuarve me COVID-19 shtrohet edhe nevoja për të rishquar disa nga masat dhe veprimet që janë marrë, qoftë nga niveli qendror, qoftë nga niveli lokal, por kjo asesi nuk do duhet të jetë zbutje e masave që do të cënonte luftën apo do të pamundësonte efikasitetin e luftës kundër pandemisë. Pra, edhe Ministria e Shëndetësisë, Ministria e Pushtetit Lokal dhe kryetarët e komunave do të jemi të kujdesshëm gjatë debatit që do ta kemi në kuptimin se cilat masa vërtet duhet të zbuten në kuptimin që edhe të kenë efekte në ekonomi, sepse ka nevojë që disa nga masat të jenë më të zbutura, fjala po bie sektori i ndërtimtarisë, unë mendoj se duhet të jetë njëri prej sektorëve që duhet të lejohet të punojë këtë kohë, por gjithsesi me mbikëqyrje të inspektorëve tanë se sa po zbatohen pastaj masat mbrojtëse. Morën një shembull, por ka edhe shembuj të tjerë të veprimtarive që i kemi diskutuar dhe sot do t'i paraqisim si kryetarë të komunave në qeveri në mënyrë që kjo zbutje e masave të ndikojë që sadokudo në këtë kohë të vështirë të përballjes me COVID-19 ekonomia duhet të tërësisht urojmë mbjetesën pas pandemisë të vazhdosë. Zotri Aliu, të falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione. Ju lutem, faleminderit. Tani do të shkojmë në Kamenicë që të kyqemi direkt me Ramadan Bashën, koordinatori i shtabit emergjent. I nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Si është gjendja në komunën tuaj? Gjendja në komunën e Kamenicës është relativisht e mirë. Aktualisht i kemi 39 persona që kanë rezultu pozitiv nga virusi COVID-19. Gjendja e të gjithë të infektuara është relativisht shumë e mirë. Të infektuarit i kemi në këto lokalitete. Në fshatin Topanic i kemi 18 persona të infektuar, në fshatin Hodonovc 9, në fshatin Poliç 11 dhe në fshatin Berivojc kemi 1 person. Aktualisht të shëruar i kemi 5 persona, ndërsa sot presim që të bëhet edhe ritestimi i 11 personave të tjerë që ditën e djeshme kanë rezultuar negativ. Në rast se edhe sot testi i këtyre personave, i këtyre 11 personave do të rezultojë negativ, atëherë do të rritet edhe numri i të shëruarve në komunën tonë dhe mund të konstatojmë dhe mund të presim që gjendja në komunën e Kamenicës po stabilizohet, po futet në një rrjet normale të zhvillimit të jetës. Ndërkaq që KMF-ja është pajisur me oksigjenoterapi dhe pajisje elementare për të kaluar këtë situatë? Po, që KMF-ja është pajisur me pajisje të nevojshme, pajisje të mbrojtëse të nevojshme. Të them të drejtën, nuk kam ndonjë informacion të saktë në raport me çështjen e oksigjenoterapisë, po çështje tjera, mjete tjera të nevojshme i kanë në dispozicion dhe është të furnizuar mjaft mirë. Ju thatë se është duke rënë numri të infektuarve, a do të thotë kjo se është ngritur vedia dhe ka një kujdes të shtuar? Po, realisht numri i të infektuarve ose po rritet numri i të shëruarve, edhe qytetarët e kanë kuptuar fare mirë mesazhin, po i përmban ditë më shumë rekomandimeve të institucioneve relevante, qoftë Institutit të Shëndetit Publik, qoftë Ministrisë së Shëndetësisë dhe të komunës. Mund të konstatojmë se vedia e qytetarëve sot është më e lartë, qytetarët janë më të kujdesshëm, nuk kemi grupime të qytetarëve, nuk kemi tubime masive ose neja në grupe, vedia e qytetarëve është goxha më e lartë, edhe lëvizjet në qytet janë shumë të kufizuara, po edhe në fshatra zakonisht këto lëvizje bëhen edhe me mjete mbrojtëse, me maska dhe me dozë adekuate.
Ndërka cilat do t'jenë kërkesat tuaja nga niveli qendror për të tejkaluar më shpejt këtë pandemi? Realisht komuna Kamenicës si një ndër komunat e prekura nga virusi Covid, mendoj që duhet të shtohet numri testeve në komunën tonë, janë nevoja që ne t'i detektojmë sa më herët personat e infektuar, në kuptimin që këta persona pastaj të vetë izolohen dhe të ta parandalojmë zgjerimin e kësaj pandemisë. Kërkesa ime dhe mendoj që edhe komunës tonë është që të shtohet numri testeve në komunën tonë. I nderuar, falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione. Faleminderit për juve. Përshëndetje. E ne tani do të kyqemi me Vjosa Kodollin, drejtoreshe e qendrës familjare në Viti. E nderuar, nëse më na dëgjon? Përshëndetje. Zonja Vjos? Kemi pak probleme teknike dhe ne tani shkojmë me kroniken e kolegës Donika Krasniqi, e cila pasqyron gjendjen në karantinë në konviktet në qendrën studentore. Janë bërë më shumë se një muaj që kur qendra e studentëve në Prishtinë është shndërruar në karantinë për qytetarët që vinë në Kosovë nga perëndimi. Menaxheri i karantinës Valdet Hashani tregon se në fillim qytetarët e kishin më të vështirë qëndrimin për 2 javë në konvikte. Në qendrën e studentëve karantina këtu në Prishtinë janë momentalisht i kemi 177 qytetarë të Republikës Kosovës, të ardhur nga vende të ndryshme të botës. Sot presim edhe një kontingjent prej 40 vetësh që do të vinë nga Austria. Kapacitetet momentalisht për pranim i kemi deri në 280 që në ditën e sotme. Hashani tha se ditët në vijim priten kontingjente nga SBA-t, Shtetet Skandinave, Emiratet e Bashkuara, Bullgaria e Kroacia. Deri më sot asnjë i karantinuar nuk ka rezultuar pozitiv. Edhe nuk flasim për shifrat vogla, janë mbi 1000 persona të cilët janë testuar, domthonë nga krejt këta persona vetëm 4 raste i kemi pas, të cilat tani gjenden në klinikën infektive. Për qendrën studentore që shërben si karantinë, ditë më parë ka folur edhe ministri i infrastrukturës Lumir Abdigjiku. Numri të kthyerëve në Kosovë varet ekskluzivisht nga numri i vendeve të lira në qendrën e karantinës. Sipas rekomandimit të IKSHP-s, nga karantinimi lirohet kategoria e personave mbi 70 vjet, gratë shtatzëna, personat që vinë për shkaqe të vdekjeve në familje, fëmijët nën 18 vjet që nuk kanë përkujdesje, si dhe të sëmurit kronik. E tani ne do të kyqemi sërish me Vjosa Kodollin. E nderuar, nëse më na dëgjon? Po e ndëgjoj. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje edhe për ju. Si është gjendja në komunën tuaj? Si po mund ta menaxhoni situatën me pandeminë COVID-19? Po gjendja në Viti është nën kontroll. Ne tani i kemi të konfirmuara 52 raste në komunën e Vitis. Këtyre fatmirësisht 7 janë të shëruar. Kemi një numër të personave të cilët i kemi në mbikëqyrje. Tani kemi probleme teknike e ne do të pasqyrojmë situatën në klinikën infektive në QKUK. Sot gjenden të hospitalizuar gjithsej 51 raste, prej tyre të sëmurë me COVID-19 janë gjithsej 36 raste. Gjendja e pacientëve të sëmurë me COVID-19 të hospitalizuar në klinikën infektive është nga 36 pacientë infektuar me COVID-19, 28 raste janë në gjendje stabile. 7 raste të tjera janë në trajtim me oksigenoterapi dhe përkujdesje intenzive. Në mjekim intenziv janë duke trajtuar 2 pacientë në gjendje të rëndë dhe përkujdesje intenzive. Në klinik vazhdojnë trajtimin 4 raste të cilët kanë rezultuar negativ në testimet e fundit për COVID-19, ndërsa jemi në pritje të rezultateve edhe për 2 raste të reja kanë thënë nga klinika infektive. Sot lirohen nga klinika gjithsej 9 pacientë të shëruar nga infeksioni COVID-19. Sa i përket stafit të klinikës infektive, që nga data 8 prill nuk ka më raste të reja të infeksionit brenda spitalor. E ne tani sërish do të kyqemi me Vjosa Kodollin. E nderuar? Po, këto janë. Ju thatë se keni filluar të keni një gjendje më stabile se zakonisht. Po, ne kemi pasur 5 ditë që nuk kemi pasur asnjë rast, po fatkeq mbrëm kemi edhe 3 raste të reja, të cilat konsiderohet që janë raste të kontaktit. Lajmi i mirë është se deri më tani në komunën e Vitisë kemi 7 të shëruar. Prej tyre rasteve pozitive 5 janë të hospitalizuara akoma dhe janë në mbikëqyrje, mirë po gjendja shëndetësore e tyre është e mirë. Ne kemi bërë ritestimin para 2 ditë të personave që janë pozitiv në komunën e Vitisë dhe të cilët qëndrojnë në shtëpi.
janë ritestuar 14 persona, prej tyre 13 kanë rezultuar negativ, sot do të bëhet ritestimi prapë i tyre, edhe do shohim domethënë me rezultatin e sotëm se a do të konsiderohen të shëruar të gjitha apo jo. Si qendër e mjekësisë familjare, si po funksiononi? A keni pajisje mbrojtëse të mjaftueshme? Mirë, ne në fillim ashtu që kemi deklaruar kemi pasur më vështirë, mirë po më vonë pastaj kemi pasur edhe ndihmën përkrahur nga Ministria e Shëndetësisë, të mëdha na kanë dhënë edhe donatorët, domethënë të cilët vazhdimisht na kanë qendruar afër dhe po shfrytëzoj rastin edhe t'i falenderoj. Edhe sa dje, domethënë kemi pasur vazhdimisht ndihma prej tyre, sidomos në veshje mbrojtëse. Ndihma aty ka qenë kryesisht në veshjet mbrojtëse shumë përdorimshme, të cilat na kanë kryer shumë punë, sepse ato janë domethënë rroba të cilat mund të përdorim disa herë. Komuna e Vitisë vazhdimisht jemi në kontakt edhe me pacientët nëpër terren, prandaj edhe çdo pacient që e vizitojmë ne duhet të bëjmë të zbatojmë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, po gjithmonë do të ndërrohen rrobat. Prandaj ka qenë pak e vështirë me menaxhu, po na kanë ndihmuar po them shumë donatorët dhe kemi arritur me menaxhu situatën. Nuk jemi keq, mirë po kemi biseduar me Ministrinë e Shëndetësisë dhe besoj nesër ose pas nesër prapë do të marrim edhe një ndihmë tjetër edhe besoj që do të kemi situatën në kontroll. Ne prej fillimit kemi bërë një reduktim të stafit në mënyrë që të ruajmë veshjet mbrojtëse dhe kemi ndihmuar ta menaxhojmë situatën shumë më lehtë. Nga të gjithë e infektuarit, sa janë pjesëtarë të stafit shëndetësor? Ne kemi fatkesisht një infermiere e cila është infektuar. Kemi pasur një numër të stafit që kanë qenë të izoluar për shkak të rasteve që kanë qenë në fshatin Ramian, mirë po fatmirësisht kanë rezultuar të gjithë negativ. Me përjashtim një infermiere është pozitive, mirë po ajo është rast kontakti me fshatin Stubull. Ju thatë se ka rënë numri të infektuarve nga COVID-19. A është ngritur vetdia dhe kujdesi? Ne jemi duke bërë vazhdimisht apel, jemi në biseda edhe me kontaktet e personave të cilët janë pozitive që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, të lajmërohen në qendrën kryesore të mjekësisë familjare për çdo problem shqetësim të tyre. Jemi edhe duke shfrytzuar edhe rrjetet sociale, shtabi emergjent është duke bërë një punë të madhe në informim edhe në mbajtjen në kontroll të situatës në terren. Edhe po mendoj që jemi duke arritur me menaxhu, mirë po tani rastet e reja që kanë dalur në Ramian gjë, domethënë tash do të jemi duke vërtetuar kontaktet e tyre dhe të shohim domosdoshmë si do ta kemi situatën në të ardhmen. Por momentin situata është nën kontroll, po them jemi duke funksionuar të gjitha institucionet së bashku, edhe jemi duke munduar me mbajt kontroll të gjithë personat të cilët edhe këta domosdoshmë që janë pozitiv, të cilët e kanë edhe urdhën që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe janë duke zbatuar me përpikëmëri, mirë po jemi edhe me personat të cilët janë raste të kontaktit, ku mund të konfirmoj se veç 130 persona kemi në mbikëqyrje si institucion. Ne vazhdimisht nga qendra kryesore familjare i mbajmë kontakt edhe me personat të cilët janë COVID pozitiv për linjën e tyre shëndetësore. Për çdo ankesë më të vogël ne veç japim këshilla edhe përmes telefonit, mirë po nëse kanë pas nevojë ne kemi bërë edhe transportimin e tyre edhe në qendrën, edhe në klinikën efektive, por edhe me terapi në shtëpi nëse varësisht nga gjendja e tyre shëndetësore. Cila do të jetë kërkesa juaj pasi që kryetari i komunës tuaj ka takim në orën 11:30 në qeveri me ministrin e Shëndetësisë dhe ministrin e Administrimit të Pushtetit Lokal? Po mirë është të vazhdoj përkrahja, unë po them që nuk e kemi situatën keq tani dhe na kanë ndihmuar po them prapë që na kanë ndihmuar reduktimi i stafit. Mirë është të vazhdoj përkrahja, po përkrahja kryesisht do të vazhdohet edhe në aspektin ekonomik, sepse komuna e Vitisë dihet domosdoshmë që është prej ditës së parë në karantinë. Ka pasur edhe fshatra të cilat kanë qenë në karantinë prej ditës së parë si Stublla, pastaj kemi edhe votrat e infeksionit si Smira, Goshica, Ramiani, Pozherani që janë shpallë edhe një rrugë në një lagje në qytetin e Vitisë. Prandaj edhe ndihma ekonomike ka mundu, gjithashka është arritur deri më tani, është arritur përmes donatorëve të ndryshëm, të cilët kanë ndihmuar me vako, me organizata të ndryshme humanitare. Prandaj në këtë aspekt është mirë qeveria të përkrahë komunën e Vitisë, sepse është komuna, mund të them, që më shumë të sot kanë në karantinë, ka qëndruar në karantinë edhe ka fshatra të përfshira, disa fshatra që janë të përfshira të cilat domethënë rezultojnë të mbyllura. Prandaj është mirë domethënë qeveria të transportoren ta përkrahë, sidomos po them në aspektin e ndihmave ushqimore, pakove ushqimore. Ndërsa sa i përket mjeteve mbrojtëse, ne jemi në kontakt me Ministrinë e Shëndetësisë edhe po them që situatën tani për tani e kemi nën kontroll. A keni pasur kërkesa nga qytetarët që të vizitohen në raste kur nuk kanë pasur mundësi të vizitojnë ata qendrën e mjekësisë familjare?
Po, ne kemi vazhdimisht, ne kemi ekipet e terrenit që qojnë vazhdimisht në për shtëpi, kemi 2 ekipe që funksionojnë, ekipin nga QKMF-ja dhe ekipin nga Caritas Kosova, ata i bëjnë të gjitha kontrollet për rastet paliative, për rastet kronike, mirë po edhe rastet e kontaktit të pacientëve të dyshuar me Covid. Ne kemi dërguar ekipen në shtëpi, kemi dërguar epidemiologun që deri më tani ai ka arritur të realizojë diku rreth 190 anketa epidemiologjike në përfshatrat të ndryshme, edhe çdo ndihmë që është kërkuar nga ta nuk kemi hezituar asnjëherë do të thotë që t'ua japim në shtëpi. Ne edhe ashtu kemi bërë apel, kemi vendosur edhe një numër mobil, edhe numrin e QKMF-s që të lajmërohen për çdo problem që e kanë, edhe ju kemi ofruar ndihmën në shtëpi. Sidomos për them rasteve të cilat me ato kronike kemi edhe të rregullta dhe më herë po raste të tjera të cilat për arsye të ndryshme ose në fshatrat ku kanë qenë të izoluara ne kemi shkuar ku me ofruar ndihmën në shtëpi në ekipet e QKMF-s. Zonja Kodollit, falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione. E ne tani do të kyçim në linjë direkte kolegun Zenel Hajrizi, i cili do të njoftoj më shumë rreth kontingjentit me ndihma për komunën e Prishtinës. Zenel, linja për ju. Përshëndetje për ju në studio dhe të gjithë të lishkusit tanë, pra ashtu si që thatjo është duke zhvillua një aktivitet do thotë i ndihmave për gratë të cilat janë në dhunë në familjen në kohë të pandemisë, ndërsa për mëgjërësisht do të i kemë do thotë edhe donatorët, për do t'jene zyrtarët institucional të cilët tashmë dhe shfillojnë aksionin. Në deklaratën, atëherë jemi mbledhur këtu për një çështje besoj jashtëzakonisht të rëndësishme, siç është dhuna në familje, e cila fatkeqësisht në këtë kohë pandemie kemi shifrat e fundit që është në ngritje, dhe prandaj në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë, Ministria e Shëndetësisë ka siguruar një hapësirë ku do të mund të qëndrojnë të gjitha gratë që pësojnë dhunë në familje, janë 40 vende me të gjitha kushtet dhe tani duke ju falenderuar UN Women dhe UNFPA-s dhe të cilat do të bëjnë edhe përmes kryqit kuq shpërndarjen, do të kenë të siguruara edhe materialet e nevojshme gjatë qëndrimit të këtyre grave në këto hapësira. Unë shfrytëzoj rastin të bëj apel edhe një herë që në këtë kohë pandemie të solidarizohemi, të kemi kujdes për familjet tona, sepse në fundit kemi obligim moral që ta duam dhe ta respektojmë njëri tjetrin në këtë kohë, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mundëm që ta kalojmë sa më shpejt këtë situatë në cilin gjendemi jo vetëm ne, por e gjithë botë. Zonja Ministre, sa është i rëndësishëm ky aktivitet në mbështetje të femrës kosovare? Atëherë faleminderit edhe nga ana ime, sot si ministre në detyre drejtësisë jam këtu për të falenderuar UN Women dhe UNFPA për ndihmën e vazhdueshme që i kanë bërë institucioneve të Republikës Kosovës, e sidomos gjatë kësaj kohës së pandemisë, ku në këtë rast sa i përket Ministrisë Drejtësisë kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, duke pasur parasysh që rastet e dhunës siç e përmendi edhe ministri Vitia, gjatë kësaj kohës së izolimit janë në rritje dhe kjo natyrisht përbën shqetësim edhe për institucionet e Republikës së Kosovës. Sot dhe kemi siguruar dhe teksile dhe pako higjienike nga UN Women dhe UNFPA, për çka i falenderoj. Njëkohësisht i bashkohem thirrjes së ministrit Vitia që gjatë kësaj kohe familjet, bashkëshortët ta duan njëri tjetrin, të tregojnë respekt për njëri tjetrin, për gratë e tyre dhe për fëmijët e tyre. Vetëm kështu besojmë që ne mund ta tejkalojmë këtë situatë jashtëzakonisht të vështirë për vendin tonë. Faleminderit, të shpresojmë se tash do të fillon zbarkimi i tyre mjeteve të cilat janë mbështetën, ndërsa për fjalë të raste tjetër kur do të na flas do të kemi edhe në këtë rast. Përshëndetje. Good morning. Since day one of the COVID outbreak here in Kosovo, the UN family has been working side by side with the people of Kosovo, with institutions, in particular the Ministry of Health, and in this case the Ministry of Justice. Pra që nga dita e parë e shpërthimit të pandemisë Covid, familja e agjencioneve të Kombeve të Bashkuara është duke punuar së bashku me qytetarët, me institucionet e Kosovës për të ndihmuar në përgjigje të nevojave të qytetarëve. One particular concern that we are having and that we've been paying attention to since day one is the increase in cases of gender-based violence. Dhe një brengë jona e veçantë në këtë rast është edhe rritja e rasteve të dhunës në baza gjinore. Staying at home is the right thing to do
to suppress the spread of the virus, but we also know that unfortunately the home is not safe for everyone. Qëndrimi në shtëpi natyrisht që na siguron shëndetin, por fatkeqësisht për disa shtëpia nuk është vendi I sigurt. Therefore, it's very important, it's more important now than ever, that we provide the necessary support to women who are victims of gender-based violence, but also children. Prandaj është më së domosdoshme që në këtë kohë të sigurojmë ndihmën dhe mbështetjen për gratë që janë viktima të dhunës në familje, por edhe fëmijët. And putting in place now the extra possibilities and capacities to receive these victims with the proper support has been provided today through UN Women and UNFPA, together with Red Cross. Prandaj, sigurimi I pajisjeve apo gjërave elementare në këtë kohë nga UN Women, UNFPA së bashku me Kryqin e Kuq. Thank you very much, Ms. Time is... Can I just say that I would also like to thank not only the institutions here in Kosovo, but also the two agencies, the donors, the global donors, to the core of UN Women and to UNFPA for making this possible. Without that support, that solidarity and that working together, this would not be possible. Pra në këtë rast deshti me falendëruar përveç institucioneve dhe donatorët në nivel global të cilët sigurojnë që agjencionet si UNFPA dhe UN Women të kenë fonde bazë për të mbështetur institucionet edhe në kohë emergjente. Faleminderit edhe një herë. Ju lëm me pamjet të cilat është të zbarkohen pra dhe kjo ishte lidhja jonë drejt për drejt. E në tani do të kalojmë në pej dhe të flasim me drejtorin e shëndetësisë Petrit Loci. I nderuar, fillimisht faleminderit për kohën. Si është gjendja në komunën tuaj? Si po menaxhohet pandemia COVID-19? Tash kanë kaluar me pejen, veçëm. Dhe gjendja përgjithsisht është në qetësi relative. Sa I përket menaxhimit me masat të cilat janë ndërmarrës në kuadër të pandemisë COVID-19. A është në rënje numri të infektuarve me COVID-19? Po, në ditët e fundit kemi një rënje ta quajmë ashtu drastike nga numri që kishim më përpara, pasi që edhe vetë rezultatet të cilat kanë qenë nga rastet e kontaktit me persona pozitiv janë pothuajse në përfundim dhe kanë rezultuar shumica nga ta negativ. Edhe gjatë ditës së djeshme në qytetin e Pes janë marrë 30 mostra për të gjitha rastet e kontakti dhe po presim tani gjatë ditës që të njoftohemi nga Instituti Kombëtar I Shëndetit Publik mbi rezultatet e tyre. Ndërkaq, cila është kërkesa juaj nga niveli qendror? Sa I përket kërkesave tona ndaj nivelit qendror, ne jemi të fokusuar vetëm nga respektivisht nga Ministria e Shëndetësisë në furnizimet të cilat na duhen sa I përket ndërmarrjes së masave mbrojtëse për punëtorët tonë. Deri më tani mund të them që kemi pasur një furnizim relativisht të kënaqshëm. Në momentin që kemi pasur mungesa të them ashtu të momentit I kemi plotësuar nga mjetet tona vetanake të buxhetit komunal. Cili do të jetë mesazhi për qytetarët e Pejës? Faktikisht tani jemi po shihet që kemi hyrë në ditët më ta themi ashtu më vendimtare sa I përket të ardhmës, qoftë qytetit Pes po edhe më gjerë, duhet që të ketë edhe pak durim të respektohen jashtëzakonisht në përpikmëri masat e ndërmarra nga ana e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe Ministrisë së Shëndetësisë në mënyrë që hapja ta themi ashtu e jetës graduale që do të fillojë nga data 4 maj të jemi të gatshëm ne edhe si pej që të përfshihemi në këtë proces në mënyrë që nga dalë të fillojmë një jetë normale ashtu siç pretendojmë të gjithë. Zotri Loci, faleminderit për gjitha këto informacione. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, kaq nga ky emision, faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.